Shumë kënaqësi të jem sërish në Durrës, sërish. Ne zgjodhëm Durrësin sepse jo vetëm e kemi thënë më përpara që do të vinim dhe ja ku jemi sot, por gjithashtu sepse mendoj që është e rëndësishme që ndërkombëtarët të shihen dhe të jenë prezent dhe të monitorojnë. Dhe ka shumë ndërkombëtarë të cilët po monitorojnë, po bashkojnë zgjedhjet këtë herë. Ne si ambasadë britanike kemi 8 skuadra të cilat po monitorojnë në dhe po mbështesim nëpërmjet projekteve tona mbi 600 bashkues afatshkurtër. Dhe ajo çfarë ne duam të arrim nëpërmjet këtij lloji bashkimi është që t'i japim mundësinë qytetarëve që të ndjehen se mundet dhe duhet të votojnë. And that they can vote for the party that they want to vote for. Dhe që mund të votojnë për partinë të cilën ata donin realisht të votonin. So that's what we're doing. Dhe atët po bëjmë. Okay, faleminderit. Faleminderit.